Doja të qëndroja vetëm në dy momente. Që të kuptoni më mirë se që ka ndodhur sot dhe që po ndodhë atje lartë. Pra vetëm 20 minuta më parë, jemi njoftuar që kryetari i Vendit ka kthyer përgjigje. Ishte kush për të vazhduar mbledhjet, pasi u dakordsuam që do të vazhdojmë mbasi të vi përgjigja, cila do të ishte ajo e kryetarit të Vendit. Në 9:26 minuta me saktësi, ka ardhur në protokolli ky njoftim. Ndërkohë që ky ndërsa ka njoftuar që ditë përpara, më thoni mua ju si gazetar. Si ka mundësi që ky e di përgjigjen e Spiropadit? Ndërkohë që s'është drejtuar ky Spiropadi, më drejtuar, ne. Dhe pra ne marrim në 9:30 përgjigjen ky në orën 10 bombëdhe. Është pa e pa imagjinueshme. Pra është vazhdon pengmarrja nga aty nga salla siç e pa dje. Me gardista dhe me lloj-lloj horri, të veshur kaki, të veshur i zi, të futur në sallë, disa dhe për jur gjatëtarve. Nuk është kush syre të rëmbet, e të mos të jota, asë ju të bëni punë të tuaj, vazhdojmë për marja këtu. Dhe qëfar sugjeroj? Vazhdojmë i gjeni një antarës në nësustot. Largojmë 5 apo 6 deputet edhe zëmësoni vetëm 2. Pra le opozita le të funksionoj edhe dhe të vijë atje edhe me 3 antarës vetëm. Kurse këta si të dashment i horrave atje të gjenë atje që qëndrojmë për të mbrojtë korrupsion në rinë atje. Elementi parë, pra shumë i rëndësishëm. I dyti, dhe këtë do të qëndrojmë. Keni parë, e me të drejtë dhe shumë të qartë, dhe në Vokshin shpjegoj se si, dhe jo keni parë se si të nëmanë deputetet, edhe në salpi, dhe kërkohet edhe rëmbimi të tyre nga garda e tjerë tjerë. Me ditë të tërë, nuk mblidhen për marë masën të shkimore për ata që nuk thanë fliqësira, padhe e deputet që të patë, e më brashin që erë nga kure të koridorët nga rruga, lëshoj që kishë për të shuar atje, dhe smerët masë. Më thoni mua ju që jeni këtë tarë, dhe dihni parlament i vërzimisht. Pra në sekundë dënojnë deputet e votit, për që është këtë parlament maskarin, këtë parlament horës, që pas ka vënë standarte, ta që nga të dashurit e të adhuruarit e parlamentit që janë deputet rilindjes, nësa ka dhe deputet dorës dytë janë të opozitës. Kjo do të thotë, këtë një standart do të thotë shkatërimi parlamentit. Edhe ndërtimi në një raporti, atë që opozita po bënë, të mos bindje civile sepse është një parlament që shkel, dhunon dhe nuk ekzistojnë më rregullat për të. Sepse pyetjes përse dënohen 25 deputet të opozitës, dhe pse dënohen ata që çfarë nuk putën, bile thash, pra erdhën nga koridorët edhe dhunuan parlamentin, edhe ofenduan drejtuesin e sandës, për çfarë? Që t'i japin dorë një të inkriminuar që drejtoi komisionin e Timor. Që se beson njëri në Shqipëri, që këta që me zjarë me hekur e penguan komisionin e Timor që t'i grieshin, janë këta që do hetojnë dhe jo të opozita që e kërkoj e sakrifikoj e shumë për ta pas vënë në vizit këtë instrument që në zhjithve të vërtet. Dhe këta dhe një lartë atje, do shtrojnë për azyrën komisionin e Timor parlamentar, institucion shumë i lartë i jetimit, me qarë do angrejnë, e që do bëtë, në këthet një zyrë avokatia. Avokatit për baltjetit. Mund të imaginohet kjo që? Kjo është situata në parlamentit dhe në udhëheqje të pengmarjes parlamentit, si gjymtyrë, si marionetë, si idiotën e dobishme, kanë vendosur Spiro Rama, se nuk është Spiro Palma, ajo është telekomandohet nga celulari e Diramës, sepse turpet tila, që t'kemi objektiv, në këtë masë, në këtë vulgaritet, në këtë antikushtetut shmëri, e pali shmëri, nuk e ka harritur dot asnjë nga kryetarët e parlamentit, përfshirë dhe ata socialistë që kanë qenë brenda, që t'kenë harritur në këto nivellet e jashtëzakonshme. Dhe i pat dje dhe i detajt fundet nuk u marko, kjo pretendon dhe të vazhdonim seancën, dhe jo pat se ishën në kamerë atje, gjithë më salës atje s'ka ka rritur. Dhe për të përdozitë s'kishin ku të rrinjë, dhe kjo në shumë atë normalitet. Edhe tërë barikadët e barikadës. Kështu që pengmarja, të adini, vazhdon, dhe shkak të pengmarja, vazhdon e pak thim edhe mos bindja civile. Faleminderit.